Kolec Gajtani lindi në Shkodër me 12 gusht të vitit 1948. Në vitin 1967 ka mbaruar shkollën e mesme. Ka punuar si mësues muzike në Kuplik nga shtatori i vitit 1967-1968. Në vitet 1969-73 ka ndjekur studimet në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë, në degën e kompozicionit. Në shtatorin e vitit 1973, Kolec Gajtani fillon punë si mësues në Shkollën e Mesme Artistike Prenkjakova, ndërsa në vitin 1974 emërohet redaktor muzike në Radio Shkodra. Në vitin 1978 emërohet përgjegjës sektori muzike në estradën profesioniste në Teatrin Migjeni, ndërsa në vitin 1980 emërohet mësues në Shkollën Salo Halili në klasat me profil muzikor. Në vitin 1987 emërohet mësues në Shkollën e Mesme Artistike të Muzikës Prenkjakova. Nga vitet 2001 deri në gusht të vitit 2013 ka kryer detyrën e nëndrejtorit artistik në Shkollën Kombëtare Artistike Prenkjakova, duke qenë udhëheqës artistik i të gjitha koncerteve vokale simfonike të kësaj shkolle. Ndërsa në vitin 1975 është pranuar si antar i Lidhjes së Shkrimtarëve dhe Artistëve të Shqipërisë, që në vitin 1962 Kolec Gajtani në moshën 14 vjeçare ka marrë pjesë si kompozitor dhe instrumentist, fizharmonicist në festivalin e parë të këngës për fëmijë. Është kompozitori më me shumë pjesëmarrje. Eksaktësisht, ai ka deri tani marrë pjesë në 34 festivale kombëtare dhe mbarkombëtare, si dhe në të gjitha festivalet e rretave, ku është dhe fituesi i disa çmimeve të para, të dyta dhe të treta. Ka qenë 2 herë udhëheqës artistik i këtyre festivaleve, pjesëmarrës në festivale të këngës në RTS, të anketave muzikore dhe në të gjitha veprimtaritë muzikore të rretit, si festivale e koncerte. Gjatë viteve 1973-2013 ka krijuar muzikë vokale dhe instrumentale, si operetën për fëmijë Shokët, me libret të Skënder Temalit dhe i për e cila është regjistruar dhe transmetuar nga RTS. Operetën për rinin, Në zemër troket dashuria, me libret të shkrimtarit Alfred Çapaliku, suite simfonike, kantat, tablo koreografike, muzikë instrumentale për instrumente të ndryshëm. Fituesi i çmimit të parë në festivalin e dytë të ushtarit, zhvilluar në qytetin e Shkodrës dhe një çmim të parë në festivalin e këngës së muzikës së lehtë, të dyja këto të interpretuara nga këngëtarja Justina Alia, pjesëmarrës në të gjitha festivalet e këngës qytetare shkodrane, ku është vlerësuar me çmime si dhe një numër të konsiderueshëm harmonizimesh vokale. Ka krijuar dhe drejtuar grupin vokal të fëmijëve, repertori i art, me nxënës të Shkollës së Mesme Artistike Kombëtare Prenkjakova, grup unikal për Ngadoi, me repertor të kompozitorëve klasik botror dhe shqiptar, konceptuar në stilin bashkëkohor modern. Këto koncepte janë regjistruar dhe transmetuar nga Radio Televizioni Publik Shqiptar. Janë dhënë 2 koncerte premier në Teatrin Migjeni. Ka qenë antar i komisionit në seleksionimin e këngëve të festivaleve për fëmijë dhe të rritur. Kryetar jurie në konkursin Bilbilet e Vegjël këndojnë, si dhe antar jurie në konkursin Barkombëtar Pjetër Gaci. Ka orkestruar për orkestrën simfonike dhe formacionet vogla në të gjitha festivalet e fëmijëve dhe të rritërve. Ka zbuluar për krahur dhe përgatitur talentet e reja. Referenca: kënga dhe këngëtarë shkodran, Ferit Bala. Kolec Gajtani